Nuk unë besoj që po ju japi një rrëfim të vogël të rëndësisë së veçantë për Kadri Veselin. Një njeri i cili nuk gjen shoqin në idealizmin e tij. Nuk ka pas ma idealizm, po ju kallëzoj se çfarë ka ndodhur vetëm në një rast që ta kuptojnë njerëzit se kush ka shku në burg. Ka qenë në Paris në vitin 1998 dhe u zhdasht që të kthehet për shkak një pune që ka pas atje, ku jemi takuar atëherë, dhe u shnis me aeroplan për të ardhur në aeroportin e Rinasit. Dhe për shkak të motit të keq, po flasim për një aeroplan ushtarak, për shkak të motit të keq, aeroplani ushtarak s'ka mund të zbresne në aeroportin e Rinasit. Dhe Kadri Veseli, bashkë me mikun me shokun e tij, kanë kërcyer nga avioni për të nisur në Kosovë.